Që punojnë me mu, parësisht se nga ngellë mu e ta në televizor, zë Ariu Silva, ka pasë që një tajarë Bachova që kishtë një ari i këtë cirku. Edhe u ishën vejë, ne shkoshi me pa Ariu në dilë të tajari me edhe Ariu në gjithë në mrapa Silva, janë bëhë unë si Silva dhe në tako mu me dalë si Silva. Edhe thonë, po ku janë tjere, po pse të vetën, po që shkjo punë, pa ka shtetë, po që tjere gjithë ditë na, dhe ajo për shumë. E kam pa, tani e shofi, tani po kuptoj që ka flejt dje, se çdo ditë i thosha me flejt, pështë dhe. Gerda po ashtu, që si shbo, gjithë. Po, se cilin në detyrën e vetë, në punë e vetë, si janë një kutia televizorit gjithë. Ti i kryetari i shpisë, kështu jetë pisa të do. Jo, më nuk po e kam fjallin që padrejtësisht duke cikur tjeret rrinë e ngrove në përshpia, po fakt edhe Belindën e detyroa unë me zorë me shku në shpi i fletën makinë, dy orë të fletën makinë. E tjetëra, sa ka linë fëmijën, Ministra Mbrojtjes, që pakin sa ka linë fëmijën edhe rrugëve. Nuk po flasë që për heroizma, po thëmë që gjithë kanë bërë që kanë dhënë maksimumin. Maksimumin. Se në to kushte, edhe me thonë drejtën që unë, kur ishte moment i parë, që pash, thash, o Zotë, më ndimos, si do e përvallim të situatë, se vërtet është më e madhe se forcat tona, nëse edhe nuk e kam mendua sot që për 10 ditë do ikte problemi kryesor, ku do shkojnë njerëzit. Mirë njerëz rruga, ku? Tu një përmbytje boje dhe ke që njerëzit në për çadra 7 vjetë.